Papastërti kudo, e ujrat të zeza që përfundoj në det. Mbyturina të hedhura vend e pa vend, disa të sjella nga deti, e të tjera nga vet njerëzit. Kjo është situata edhe këtë sezon veror në plazhin e vjetër në Vlorë. Zona kërkon ndërhyrje. Pre vitesh investimet në këtë plazh ka qenë të cunguara, ndërsa duket se edhe për këtë vit dhe për këtë sezon turistik, pushuesit kërkojnë sërish investime nga Bashkia e Vlorës për ta bërë atë dhe për ta rikthyer një nga plazhet më të frekuentuara në qytetin e Vlorës. Plazhi i Vjetër ka qenë një nga më të frekuentuarit përpara viteve 90, ndërsa pushuesit dhe nostalgjikët kërkojnë që ky plazh të rikthehet ashtu siç ishte më parë. Por një gjë e tillë nuk ka ndodhur. Nuk janë dashur mira. Është për të ardhur keq e shikosi. Me turinat. Pushuesit pohojnë sa mungojnë gabinat, dushet e improvizuara, tualetet dhe dherit e rojet bregdetare. Po ka pisletje shumë nuk i pastrojnë komun, nuk është në trote komunalit fare. Edhe rojet duhet kërë, ja i raj njerit aty të fikët, i raj prakt, ngeli aty, nuk e një mua në këta rojet shumë, të tjile së edhe për mërë për banjo, se ketë banjo njerëzit, mos të ndotin në det. Po ka nevoj. Ka nevoj, se më të bije kjo vla. Ka nevoj, po nemi shumë të knaqjo dhe mererën. Këthemi që të bëjmë kushe komodës edhe ne, si kemi mundësit për kushe rogë. Të bëjmë disa kushe të domozdoshme, që njeri u të vidë të bëjmë banjën e të ikin në shpi. Edhe pse kemi hyrë në kulmin e sezonit turistik, e vetëm e ndyrë hyrje këtu, ishte punimi i rërës.